Qeveria Shqiptare ka vendosur të japë mbështetje financiare Bashkisë së Durrësit për menaxhimin e mbetjeve urbane. Pas situatës së rëndë të krijuar me to gjatë sezonit turistik, Qeveria ka vendosur të miratojë kërkesën e bërë nga Bashkia e Qytetit Pregtetar për mbështetje financiare për menaxhimin e mbetjeve të paraqitura mbi bazën e studimit, tregut dhe gjetjes së zgjidhjes financiare për trajtimin e tyre në përputhje me standardet e menaxhimit të integruar të mbetjeve sipas legjislacionit në fuqi për këtë qëllim. Po kështu, sipas VKM-s përkatëse, duke filluar nga viti 2022 dhe në vazhdim, pjesa e financimit për menaxhimin e mbetjeve nga buxheti I shtetit do të jetë pjesë e dokumentit të programit buxhetor afatmesëm dhe ligjit vjetor të buxhetit. Ndërkohë, mbetet e paqartë se si është përcaktuar tarifa e depozitimit të mbetjeve të Durrësit në sharr pa një studim fizibiliteti për kostot dhe përfitimet që ka kompania koncesionare që menaxhon lart firrit.